Përshëndetje të nderuar shikues. Fillimi i regjistrimit të popullsisë në Kosovë do të zë vend në pjesën e parë të emisionit të sotëm 21 drejt për drejt. Natyrisht në orën vijuese do t'ju informojmë edhe për ngjarjet më të rëndësishme të ditës, si dhe për zhvillimet aktuale në fusha të ndryshme. Siç tham në hyrje, sot filloi regjistrimi i popullsisë në Kosovë. Ky proces pritet të zgjasë rreth 6 javë deri më 17 maj. Do të regjistrohen banorët rezident, por edhe mërgata. Janë gjithsej 7 pyetësor për plotësim, përfshirë edhe ai për dëmet nga lufta 1998-99. Kryeministri Albin Kurti bëri thirrje për angazhim të përbashkët për mbarvajtjen e procesit të regjistrimit popullsisë. Në po këtë takim me kryetarët të komunave, ministri administrimit dhe pushtetit lokal Elbert Krasniqi, drejtori Institutit për Krime gjatë luftës, Adhe Hetemi, dhe drejtori Agjensisë Statistikave të Kosovës, Avni Kastrati, vunë në duke rëndësin e regjistrimit të popullsisë. Në këtë regjistrim të popullsisë, për herë të parë, është përfshirë pyetësori i dëmeve nga lufta 1998-1999 në ekonomit familjare të poplët tonë. Qytetarët do të mund të deklarojnë dëmet ekonomike, shumat e pronave të shkatruara, si dhe dëmet në njerës, familjar të vrarë, të zhdukur, të plagosur, apo të burgosur. Më saksisht kjo periudhë përkufizohet prej 28 shkurtit 1998 deri me 12 qershor 1999. Kjo na ndërlidh me pikën e dytë trendit të ditës së sotme, Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë, të cilin e kemi funksionalizuar për dokumentuar me saksi gjitha krimet anë mban Kosovës. Është thelpsore që të bashkojmë forcat sepse qëllimin e kemi të përbashkët për institucionalizimin, mbrojtjen dhe ruajtjen e kujtesës kolektive e cila nuk do të na shërbej vetëm neve, por edhe brezave që do të vinë pas nesh. Andaj në frym të bashkëpunimit uftoj që të angazhohemi bashkë për të kontribuar në këto dy procese kaq të rëndësishme për Republikën tonë, për historinë tonë dhe për të ardhmen tonë. Regjistrimi i popullsisë siguron që çdo individ të llogaritet brenda një shoqërie. Ai u siguron të çevrive të dhënat e sakta për madhësinë, përbërjen dhe shpërndarjen e popullsisë së tyre. Ky informacion është thelpsor për çevrisjen efektive, shpërndarjen e burimeve dhe politikëbërjen. Ky proces nuk është thjesht një procedurë byrokratike. Është gurë themeli qeverisjes moderne dhe zhvillimit shoqëror. Duke regjistruar me saksi informacionin demografik, ne do të kuptojmë dhe të shërbejmë më mirë qytetarëve tanë, të promovojmë sigurinë publike, të mbrojmë të drejtat e njeriut, si dhe të nxisim zhvillimin gjithëpërfshirës dhe të qëndrueshëm. Nga ky takim mbes me shpresë që të vendosen hapa konkret që qojnë drejt grumbullimit të gjitha materialeve ekzistuese nga komunat e Kosovës në arkivat e Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë, të cilat dëshmojnë këto krime. Përmes dokumentimit të sakt dhe të holësishëm të krimeve të luftës dhe pasojave të tyre, ne sigurisht që ndërtojmë një themel të fort për një të ardhme me paqe të qëndrueshme. Si pas informacioneve që kam arritur të mbledh nga ish pjesëmarrësit e këtyre komisioneve, të gjitha materialet e mbledhura atëherë kanë përfunduar në dy adresa, arkivin qendror të komisionit në Prishtinë, të udhëhequr nga avokati Bajram Kresniqi, si dhe në arkivat e secilës komunë të Kosovës. Megjithatë, akoma nuk kemi arritur ta identifikojmë vendodhjen e saktë e arkivit qendror të komisionit, por kemi shumë interes që këto materiale të mbledhim nga arkivat e komunave të Kosovës. Por për ta arritur qëllimet tona, kërkojmë bashkëpunimin e thellë dhe të vazhdueshëm me të gjitha komunat e Kosovës. Gjatë këtyre viteve kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me komunat, por kërkohet që edhe këto javë që janë në vijim të jeni aktiv, sepse nuk është duket si përfaqësisht që është një kohë optimale 6 javë, po shumë shpejt do thonë kalojnë ditë, edhe kërkohet që ju në aspektin logistik të mbështesni stafin që është në teren. Do të jetë sfiduese për disa regjistrues të cilët kanë një distancë, po themi,
Jo është të madhe, por në aspektin logistik, nëse keni mundësi me i mbështet. Tri shtete jemi në Evropë që do të kemi rezistim popullësisë këtë vit. Sigurisht do të jetë sfiduese për disa regjistrues të rije, të reja, sepse janë për herë të parë, domethënë, në një projekt të tillë. Regjistrimi i popullësisë do të zhvillohet edhe në veri, ndër qytetarë serb mendime të ndryshme për këtë proces. Gazetarja Valmir Hoti sjell nga Mitrovica qëndrimet e tyre. Nga sot deri më 17 maj në Kosovë do të bëhet regjistrimi i popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave, por a do të marrin pjesë në këtë proces qytetarët serb të veriut të Kosovës? Natyrisht, kjo është drejt kushtetuese e qytetarëve që të regjistrohen, që të evidentohen, sipas rregullave. Se evidentiramo, dhe punimo. Ka kune që ashtë i mofdi i moj deda i pradeda. Si jo, unë jetoj këtu. Këtu kanë jetuar gjyshi, stërgjyshi në Kosovë me tohi. Kjo që ju konsideroni se është shtet tjetër, kjo është diçka tjetër, por që të regjistrohemi, duhet që të regjistrohemi kudo që të jetojmë. Besoni nuk e di, nuk jam në dieni për këtë, andaj nuk mund të them diçka lidhur me këtë. Sinqerisht ju them, do të shoh me djemt se si ata vendosin. Ata janë më trinj, din më shumë për këtë. E çka të them, regjistrimi është regjistrim, se janë kushtet jo normale, janë kushtet jo normale. Si ta marrësh, ky është vendimi se cilit veç e veç. Shumë njerëz kanë shkuar nga këtu, por nuk janë që regjistruar, nuk janë që lajmruar, banor të Kosovës. Kjo është pikpyetje madhe. E lista serbe bëri të ditur se serbet e Kosovës nuk do të marrin pjesë në regjistrimin e popullsisë në Kosovë. Në kumtesin e listës serbe thuhet se pjesëmarrja në procesin e organizuar nga Kurti do të ishte poshtrimi më i madh për popullin tonë në kohën kur i njëjti u amohon serbëve të drejtën për pensione dhe paga duke referuar rregullorës së Bankës Qendrore të Kosovës. Krahas kësaj, Kurti dëshiron të sulmoj edhe Serbinë me këtë regjistrim me disa kërkesa për dëm shpërblime të luftës, gjë që e pengon edhe më shumë çdo serb të jetoj të jetë pjesë e këtij procesi, thuhet në kumtesën e listës serbe. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar Kosovën dhe Serbinë se dështimi në zbatimin e marrëveshjeve të arritura do të ketë pasoja serioze në rrugën e antarësimit. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stanu tha në Bruxelles se të dyja palët duhet të arrijnë përparim në zbatim të marrëveshjeve dhe se Bashkimi Evropian e konsideron këtë çështje me urgjencë. Por Stanu nuk pranoi të fliste për pengesat që Serbia i bën Kosovës në rrugën e antarësimit të saj në Këshillin e Evropës. Mund vetëm të përsëris ato që Bashkimi Evropian pret dhe i bën thirrje të dy palëve që të bëjnë dhe kjo është zbatimi asaj që janë pajtuar pa një shtyrje tjetër. Nëse ata dështojnë apo vazhdojnë të dështojnë të zbatojnë ato që janë pajtuar, atëherë do të ketë pasoja serioze. Dhe këto pasoja janë të lidhura me rrugët e antarësimit, sepse një pjesë e marrëveshjes së pajtuar thotë se zbatimi dhe përparimi i arritur në zbatimin e marrëveshjes së orrit do të jetë tani e lidhur me përparimin e tyre në rrugën e antarësimit. Nuk do të hyj në hollësitë që presidenti Vučić ka paralajmëruar dhe çfarë synon të bëjë. Këshilli i Evropës është krejtësisht një organizatë tjetër nga Bashkimi Evropian dhe kjo nuk duhet të konfuzojë. Nëse një vend antar i Këshillit të Evropës vendos ose nis diskutimet për mundësinë e largimit nga kjo organizatë ose të modifikojë antarësimin, nuk i takon BE-s që të komentojë. Kjo i takon Këshillit të Evropës si organizatë. Këshilli i Evropës, më duhet të them, është një organizatë shumë e rëndësishme evropiane dhe posaçërisht kur bëhet fjalë për të drejtat e njerëzit. Por sërish nuk na takon neve të komentojmë dhe të spekulojmë se çfarë mund të ndodhë nëse në ndërlidhje me këtë organizat. Mund vetëm të rikujtoj se është e një rëndësie të veçantë edhe për Kosovën, edhe për Serbinë të nisin përfundimisht të punojnë rreth përkushtimeve që ata kanë bërë vetë në orë dhe përpara kësaj në Bruxelles që të zbatojnë marrëveshjen, sepse nëse nuk e bëjnë do të ketë pasoja. Do të rikujtoj vetëm deklaratën e përfaqësuesit të lartë në një vetorin e kësaj marrëveshje disa javë më parë, dhe aty përmendën çfarë
lartë pasojat nëse nuk ka përparim. Mund vetëm të përsëris se paaftësia për të treguar rezultate në zbatim do të ndjehet nga të dyja palët në një kontekst më të gjerë në përpjekjet e tyre për të ecur përpara në rrugën e bashkimit evropian. E ndërmjetësi i dialogut Kosovë-Serbi, Miroslav Lajça ka propozuar zgjidhje midis Kosovës dhe Serbisë për çështjen e dinarit përmes një kompromisi midis palëve. Ndonse ende nuk janë bërë të ditura detajet e këtij propozimi, për qeverinë ideja e Lajçakut është e pranueshme. Deputeti vetëvendosjes Enver Dugolli tha se mos pranimi propozimit nga pala serbe dëshmon se nuk është e interesuar të gjejë zgjidhje për qytetarët serb që jetojnë në Kosovë. Bisedën e zhvilloi kolegu Burim Zariçi. Që shë vlerësoni një propozim që ndërmjetësit Miroslav Lajçak për zgjidhje saj përket çështën se rregullore së BÇP-s. Po kjo po dëshmon edhe një herë që Serbia nuk ka fare interesuar as për serbët lokal, as për asgjë që është pozitive që shkon drejt normalizimit e drejt përmbylljes së ndonjë çështje. Pra ajo vetë ka ngrit, ka alarmu botën për çështjen e dinarit, pa drejtësisht, pra edhe ka proklamuar se do të ketë kriza humanitare e gjithçka, çka ju, por kur ndërmjetësit japin një propozim, pra i cili, ashtu si që thadhe nga zëvendës kryeministri, nuk shkel mbi rregulloren edhe ligjet e Kosovës, mbi rregulloren e BÇK-s, ata kërkojnë kohë, nuk e pranojnë, kështu që tashi presioni do të drejtohet andej që të mos pengojnë pra serbet lokal që të marrin ato benefitet e veta, ato financat që i marrin ato pagesat nga Serbia dhe rregulloria BÇK-s të implementohet. Aty u përmend edhe një fjalë, do të thotë termi kompromis. Çka më kupton me këtë temë, do thotë përfshihet edhe pala serbe me propozimet e tyre? Jo, me që bëhet fjalë për pagesat që dërgohen për serbet lokal nga Serbia, ajo vetveti është një lloj pale, pra për shkak se mënyra që i ka dërguar deri tani, nuk do të ketë mundësi pra të dërgojnë në mënyrë pa kontrollueme, me thas, me para dinar në përthas, pra nuk do të ketë mundësi. Rregulloria BÇK-s ka ka mandat që të rregullon këtë çështje, pra të ketë transparencë, llogaridhënie dhe dihet kush sa po dërgon dhe ku po dërgon. Para nuk mund të ketë pra gjendje të kthim të gjendjes së mëparshme kur kishte një çakordancë komplet edhe një situatë ku Serbia dërgon të para të pakontrolluara me thas në për kufi, në rrugë ilegale, pra tani nuk mund të ketë aja gjendje nuk mund të vazhdojnë. Tek termi kompromis, opozita ka kritika për shkak që friksohen se mund të lëshoj pe pala kosovare dhe saj përket çështjes ligjore që përfshihet në rregulloren e BÇK-s. Pozicioni fillestar dhe i vetëm i qeverisë të Kosovës ka qenë se nuk mund të kthehet gjendja para aplikimit të rregulloreve së BÇK-s dhe nuk mund të shkelet rregulloria BÇK-s. Ky është pozicion fillestar edhe i vetëm, pra e krejt që ka qeveria ka thënë që do të shohim është mënyrat se si ulëtsohet nëse ka ndonjë paqartësi, nëse ka ndonjë hapsir ku qeveria mund të ndikon edhe mund të jep kontributin e vetë që këto rregulloreja të implementohet për serbet të ketë ndonjë lehtësi sa i takon hapës e zero llogarive apo mënyra së dërgesës dhe Serbia këtë e din fort mirë, pra Banka Qendrore ka dërgu letër Bankës Popullore të Serbisë për një marrëveshje si që bënë me gjitha shtetet, pra me gjitha bankat qendrore të shteteve të ndryshme që dërgojnë para, pra edhe ne kur dërgojmë para në për shqiptarët e Luginjës së Preshevës i dërgojmë në euro, mirë, po mjet pagesë ato
në Serbi është dinari dhe kjo është shumë e zgjidhshme, mirë po Serbia qëllimisht don ta bën këtë si problem. Opozita paralajmëron qeverinë se nuk do të pranojë asnjë lloj të marrëveshjes me Serbinë që arrihet mbi kompromise që nuk janë në harmoni me rregullorin e Bankës Qendrore të Kosovës. Deputeti PDK Sisem Berisha tha se çdo kompromis në raport me dinarin është jo kushtetues dhe jo ligjor. Kolegu Burim Zariqi realizoi bisedën edhe me deputetin Berisha. Është pa jo korrekte me komentu, me interpretu se çfarë përmban ajo. E kërë negociatori ka thonë se është pranushme si pas ti, mirë po unë e du të them se në qofë se nuk është pranushme si pas kushtetutës, përmbajtës, dhe si ajo regullan dhe qështje, dhe në qofë se se është regulluar si pas ligjit bankës qëndërur të Kosovës, ku me një marveshje mirë kuptimi, Kosova ka përvesuar euron si valut vetën, edhe pse së është në zonën eurozonë, dhe kem pretendime integrimi, është jashtë këtyre standardeve, atër kjo marrëveshje do të mbetet e papranueshme. Por mbetet me pas cila është përmbajtja e saj, për të pasur qendrim më të qartë. Vetë përmendja një kompromisi, a ju kanë me kuptu se mund të ketë diçka? Kompromisi ndodh me spalve që ulën për me bë kompromis. Ky farë ky negociator i ka thonë se s'do të ketë dialog për këtë temë, s'do të ulën me negociu për këtë temë, dhe është çështja e institucionit profesional dhe autonom që është Banka Qendrore. Tani po shifet se ka gënyrë, sepse këta dialogën dhe dakordimin e kanë bënë me statutin për zajednicën dhe me marrëveshjen e Franco-Gjerman, plan Franco-Gjerman dhe atë të implementimitorit, kështu që këta janë në trendin për të realizuar ato çfarë kam thënë, se këta do ta legalizojnë. Gjeni më kompromis me legalizu dinarin si valut në teritorin e Kosovës, ty për të ndu komunet që do t'je në asociacion, dhe tani kjo do t'jetë valuta par e zyrtarizuar në Kosovë, po cila do t'jetë valuta dhe zyrtare e Kosovës, që për në formën, si që thashone, që nga kushtetuta, marrëveshja mirë kuptimit me bashkinë ndërkombëtare, dhe ligji bankës qendrore është eroja, por ende si jemi pjesë e eurozonës, prandaj ende është një diskutim që duhet të bëhet dhe me partner duhet zgjidhur, por unë po frigoj se çështja këtu nuk është ka diskutuar për euron në Kosovë si valutë, por për dinarin si valutë në Kosovë. Dhe çdo kompromis në raport me dinarin është jo kushtetues dhe jo ligjor. Deputeti vetëm shqiptar në Kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi dhe kryetari Këshillit Kombëtar Shqiptar Nevzat Lutfiu u takuan me të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Lutfiu tha se e njoftuan Lajçakun për hezitimin dhe mosgatishmërinë e shtetit për të integruar shqiptarët në për institucionet shtetërore e për gatishmërinë që sistemi shtetëror e ka treguar për pasivizimin e shqiptarëve. Sipas tij, mos integrimi i shqiptarëve në institucione i bën ato jo kredibile e diskriminuese, ndërsa aplikimi i pasivizimit tendencioz në vendet ku jetojnë shqiptarët mundëson ndryshimin e strukturës etnike në ato vend banime. Njoftuam Lajçakun për rëndësin dhe impaktin që për të diplomuarit nga Lugina do të kishte njohja diplomave të Kosovës dhe se njohja tyre do të nënkuptonte mundësi për një perspektiv të rej për Luginën, ka shkruar Lutfiu. Si pas ti mungesa e vullnetit politik për të zhvilluar Luginën e Preshevës ekonomikisht, pasqyrohet më së miri me bojkotin total të shtetit në sjelljen e investitorve në Preshev, Bujanovc e Medveç. Seansa sot me Kuvendit Kosovës në rendite kishte vetëm pikën pyetje parlamentare. Ishte vetëm një ministër dhe 15 deputet në sal. Opozita kritikoj qeverin për munges logaridhënje në Kuvend. Kam dy pyetje për kryeministrin, po fatkeqësisht nuk e dija ka dorë një gëzedan, nuk e di, po është keq, është e dëmshme, është e papranueshme që ekzekutivi, sidomos kryeministri dhe ministrat që kanë, dhe ata e dinë që kanë pyetje parlamentare prej deputetëve dhe kanë vendosur që mos vinë, dhe pavarësisht se dikush mund të thotë që kryeministri ka agjendë, agjenda e tij është dorë tjetër kuvendi sot. Fjalën e mora vetëm për të shprehur pakënaqësinë time dhe vërejtjen time dhe të grupit parlamentar për mënyrën se si po organizohet edhe seanca e sot me pyetjet e mia janë të shkurtit 2024, gati 2 muaj presi janë bësh të pamundur me pas transparencë dhe mbi këqyrit punës e qeverisë nga anë opozitës me këtë formë. Pasë me deputet jem, një minister, ju lutëm, kur e kem diskutu këtë qështje në kryesit kuvendit,
E kemi diskutu prej premises kështu. Nuk po shkojmë në seans me vendos as Hyde Park e as pyetje parlamentare, po po shkojmë drejt me debatin për komisionin hetimor, në mënyrë që mos të humbim kohë dhe pastaj të votojmë disa ligja dhe marrëveshje ndërkombëtare. Kjo ka qenë arsyeshmëria që kemi vendosur në kryesime pas këtij seans. Është dërguar informata për kabinetin qeveritar, një ministër e kishtu. Veç një ministër, çka bojmë na këtu? Kjo është një maskarad. Kjo është domethënë totalisht injorim i qeverisë, i kabinetit qeveritar ndaj institucionit kuvendit të Republikës Kosovës. Edhe na s'duhet me najt as një minut këtu. Vazhdoj me pjesën tematike. Sulmet ndaj gazetarve vazhdojnë të jenë shqetësuese për këtë komunitet. Rasti sulmit të dy gazetarve të portalit lajmi.net nga një grua dhe një burr në rrugën C nxiti reagime të opinionit publik. Për biseduar për këtë rast, por edhe sulmet të tjera ndaj gazetarve, flasim në studio me kolegun Burim Zariçi, njerësh antari bordit të Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Përshëndetje Burim. Përshëndetje Ilir. Kovet fundit janë bërë target i sulmeve gazetarët në vendet të ndryshme, gjatë raportimit për ngjarjet të ndryshme. Pse u sulmuan këto dy gazetare të mërkurën në rrugën C? Nga informacionet që i keni marrë ju si asociacion? Po, fillimisht dua që të jap një statistik që Asociacioni Gazetarëve të Kosovës bashku edhe me Policinë e Kosovës që kanë nxjerrë se sulmet apo linçimet, kërcënimet e kështu me radhë ndaj gazetarëve janë në rritje. Dhe kjo përbën një shqetësim shumë të madh edhe për Asociacionin e Gazetarëve, por në përgjithësi për komunitetin e gazetarëve dhe të medjave. Ajo çfarë ndodhi pardje, ndodhi një gjë e ngjashme edhe dje, për shkak që dje ishte po ashtu një sulm pikrisht në një institucion të drejtësisë në Prizren. Po, aty ku po mbahej po seanca, po fillimisht të ndalemi te rasti tek rruga C. Aty u pan pamje realisht brutale dhe shumë shqetësuese për komunitetin e gazetarëve para AGK-n dhe jo vetëm, për shkak që gazetari është gazetar kudo që të jetë. Aty Fjolla edhe kolegja tjetër Lindita nga lajmi.net qelluan dhe pa një përplasje midis taksistit dhe dy qytetarëve. Arsyeja pse u sulmua fillimisht taksisti ishte pse ishte parkuar ja kishte zënë rrugën dhe kishte një përplasje midis shoferit të taksit dhe atyre dy zotrive. Asoj, këto gazetarët kanë qenë në atë taksi, apo jo? Jo, kanë qenë në teren, si që duket, në atë vend të ngjarjes, duke prit që të lirohet edhe rruga. Por, natyrisht, profesioni gazetarit është që të pasqyroj një gjë që pëndodhë. Dhe më thënë, në momentin nuk kanë filluar të filmojnë, atëherë kanë reaguar. Edhe në pamje shihet qartë që po i transmeton regjia, se kjo zonja në fjalë është i drejtohet gazetarës se nuk i drejt me gjiru në vende publike, pse po me gjiru në kështu më radha. Zonja duhet të jetë e vedishme, në gjajshëm si zonja edhe shumë qytetarë tjerë, duhet të jenë të edukuar, se profesioni gazetarit nuk duhet cenuar në ambjente publike. Duhet zonja në fjalë dhe të tjerë që të kenë edukimin e duhur se si të qasin ndaj gazetarëve. Si qytetarët nuk e kanë idenë se gazetarët mund të filmojnë në raste tila, kur shohin ndonjë konflikt, apo për shkak se nuk është ndaluar që të filmohet një rast i tillë. Po, edhe nëse gazetarë janë në fjalë, këto sot pardjen fakt që kanë gjiruar me telefon, po nëse se këshin gjiru me telefon, ka edhe kamerat lokaleve. Do thotë është ambient publik, dhe një zhvillim i tillë, një përplasje i tillë, natyrisht që kanë, nëse jo vepër penale, kanë një, që si që është ngritur edhe akt akuza ndaj zonje, sepse qasja saj ka qenë me të vërtetë shqetësuese, sepse ka direkt ka shku tek sulmi ndaj gazetarës, shto kësaj dëgjohet edhe në video duke i thënë kolegja tjetër se ajo është shtatzon, dhe personin nuk e merr parasysh. Sulmuesja nuk ka pas parasysh as anën njerëzore që ketë kujdes me mënyrën se si e ka për dore, me mënyrën se si
e ngrejë një farë forme, duke mos i marë parasysh pasojat. A GK-ja është falendëruse një farë forme që ka reagu me njëherë tek arrestimi? Mbisim, te reagimet. Pra rasti u lajmrua në polici, policia mori deklaratat, me gjitha të arrestimi i kësaj sulmuesës ndodhi të nesërmën, tek pasi kishte reagimet shumëta në përjetët sociale. Çfarë nën kupton kjo? Kjo në kupton që pa u bërë e madhe një gjë nuk reagojnë institucionet e drejtësisë. Isha duke thënë se jemi falenderus dhe në një pik AGK-ja ndaj këti rastit se ka reagu të pakten, i ka marrë në mbajtje personat në fjallë, sot është ngritur akt akuza e kështu me radhe, po trajtohet rastit, sepse ka shumë raste që sulmet ndaj gazetarve si janë marrë parasysh pëthuaj se fare. Mos them që landet e tyne kanë mbetur në sirtare të institucioneve të drejtësisë. Por është edhe një fakt tjetër shqetësues. Përse zonja presidente, përse zoti kryeministër apo përse përfaqësues politik nuk reaguan ndaj këtij sulmi brutal ndaj gazetarëve? Sikur po të hysh në faqet e tyre në rrjetet sociale, urohet dita pranverës, urohen shumë gjëra tjera, nuk reagohet ndaj një sulmi të tillë. Sepse ka ndikim nëse presidentja, nëse udhëhecit e shtetit kanë reagime, si kjo edhe është një vedisim i masës së gjerë të opinionit, sepse ndalen pak. Kur po ndodhin rastet të sulmeve eventuale ndaj politikanëve, reagimet janë të gjithve. Po, natyrisht, madje patëm mështim edhe asaj teme që patë një sinjal për një sulm të rrejshëm ndaj kryeministit dhe alarmu një Kosovë mos temi e tërë institucionet, dhe sulmi ishte me pamje të filmuara prej as dhe në zhë, që zgjaste rrëth 5 minuta pamje, dhe rrëth një orë dhe sa e dhe policia, mos temi se si ishte qasja e policis në atë rast. Duhet të jetë edhe një farë forme e vedisume dhe policia e Kosovës se në rastet e tila duhet të ketë qasjen e dur se si të e trajtoj rastin, se si ti merë në pytje një farforme gazetarët, se në atë rast ishin të sulmuar gazetarët, nuk ishin sulmuesit. Për këtë rast të këtyre dy gazetarëve, sot pra Prokuroria Themelore ka ngritur akt akuzë ndaj sulmueses, por edhe ndaj burrit i cili e shoqëronte ato, për shkak se ai ka qenë pjesëmarrës pothuajse në i përfshirën e vepër penale, sepse vetë fakti në gjendesh në atë ambient është familjar jot dhe ti nuk tenton të zgjidhësh problemin në mënyrë paqësore, ajo automatikisht bën të përfshirën e vepër penale dhe natyrisht është një vendim konsiderojmë i drejtë ky që ka marrë Prokuroria Themelore e Prishtinës me ngritjen e akt akuzës dhe shpresojmë që do të shkojë deri tek një epilog i duhur sepse ka rëndësi të trajtohen dhe të jepen epilog këtyre rasteve sepse ka ndikim tek masa e gjerë. Ne i lirë jemi koshiente asaj çfarë po ndodhet në rrjetet sociale, që është mjaft shqetësuese për komunitetin e gazetarëve, sepse ti ki një raport, ki një lidhje drejt për drejt, je i pranishëm në një emision për të diskutuar për një çështje të caktuar dhe po ti lexosh komentet janë fyrje sharje, gjuhë denigruese ndaj gazetarëve, thu se gazetarët janë problemi kyç. Pse është kjo? Është me një shkak, për shkak që pushteti, nuk po them vetëm kjo pushtet, sepse edhe në të kalumen, po tash me që o kjo pushtet. Pushteti po i portretizon gazetarët si armiq. Kemë rastin e konferences të kryeministrit, kur kryeministri i thot x gazetarit, kam qenë edhe në prezent aty, mos bëj pytje që kanë me konotacion apo porosi nga Rusia, nga Serbia. Pytja është pytje. Për eks në gjarje, ka pas raste mua personalisht të pytja ime është bërë montaj, është shprendarë në rjetët sociale nga militant për shkak linqimit. Po fatbarsisht komuniteti gazetarve ka një bashkëpunim, nuk mund të themi që është shumë i mirë, po ka një bashkëpunim që i dalin kra njëri tjetrit, mediat sidomos, kanë bashkëpunim mediat qëndrore, serioze, sepse tash edhe këto portale që janë hapë pa kanë anën e tyne negative, për flasë për media qendrore, kanë një bashkëpunim të mirë fillë për këto raste. Po, burim, si ka qenë qasja policisë dhe prokurorisë ndaj këtyre dy gazetarëve, gjatë marrjes e deklaratave për shpejtimit të procesit deri tek gjykata? Si pas rrëfimeve tyre, e përmenda dhe me herët që ka qenë qasja e policisë kur ka arë në ekipi në teren aty në vendngjarje, nuk ka qenë shumë e mirë, për shkak që
mënyra e të marrurit në pyetje nuk ka qenë e duhura, sepse këta kanë qenë palje sulmuar. Nuk mund të thuash një gazetari pse ke qelluar ti këtu, pse ti e xhirova aty, pse bëre kështu, pse. Duhet edhe policia të ketë një vetëdijsim deri në çfarë mase mund të shkojnë në rastet e tilla. Ne kemi parasysh se është organi i sigurisë së shtetit, po edhe gazetari ka një rol shumë të madh që po e pasuron, është në vend punës, është me një mision fisnik. Prandaj duhet pasur kujdes. Mandej tek rastin e prokurorie, seancat e këto, edhe aty ka vend për të dëshiruar. Po, dhe një sulm tjetër ndodhi edhe dje në brenda gjykatës, një ekip pashtu i portalit lajmi.net u sulmua në seancën e gjykatës themelore në Prizren. Çfarë do të thotë kjo? Që gazetarët nuk janë të sigurt as në ambientet, janë të rrezikuara në ambientet e gjykatave në Kosovë? Po, kjo është alarmante definitivisht, për shkak që ti shkon me përcjell një proces gjyqësor që është i hapur, sepse ka seanca të mbyllura dhe të hapura. Njoftohen paraprakisht mediat, dhe mediat shkojnë me përcjell dhe ti nuk e ofron sigurinë dhe X i akuzuari apo i dyshuari e sulmon apo tenton ta pengoj apo përdor gjuhë denigruese ndaj ekipit, edhe nuk ka ofron siguri brenda seancës, brenda gjykatës, që do të ishte kulmi i ofrimit sigurisë, kulmi i trajtimit të çështeve ashtu siç duhet në bazë të ligjit. Aty ndodh pikërisht kjo, definitivisht është le për të dëshiruar dhe me shpresë se do të marrin masa vetëdijësuese ndaj komunitetit të gazetarëve, sepse është gazetarët punojnë në një terren shumë të vështirë. Nuk po e përmendi këto vetëm çështjen e Veriut, se Veriu është bërë terreni vështirë pa dyshim, po përveç Veriut, ku gazetarët janë front parë dhe ka mbi si pas AGK-s janë rrëth 10 sulme që kanë pësuar gazetarët, kemi vetëm në fillim të këti viti, kemi rrëth 9 sulme ndaj gazetarëve, jo në verit vendit. Po në pjesë të ndryshme. Po në pjesë të ndryshme. Do të thotë jemi në muajnë 3 tani dhe 10 rastet e sulmeve, e sa raste linqimeve, e sa raste të gjuhës degraduese kemë parë edhe ministrin ndaj gazetarit ditë më parë, qëfar gjuhë e përdori. E paramendo qëfar ndikimi ka në mas një ministr që ka elektorat, ka mbështetës. Shqetësu se është pra që dhuna ndaj gazetarëve, sulmet ndaj gazetarëve janë duke rritur nga viti në vetë, apo jo? Po, pa dyshim që po. Statistikat e edhe të AGK-s, edhe të policistë e thonë të njëjtën gjë. Madje ne i kemë bërë thirrje edhe të gjithë përfaqësues të medjave, gazetarëve, kameramanëve, fotoreporterëve që mos të hezitojnë, sepse fatbarësisht Asociacioni Gazetarëve të Kosovës e ka një mbështetje absolute nga Asociacioni i Gazetarëve të Ballkanit dhe jo vetëm. Edhe reagimi tyre është i menjëhershëm. Kemë parë edhe në rastin e sulmit ndaj gazetarëve të lajmit.net, ka qenë rjeti i gazetarëve të Ballkanit, i cili ka kërku me urgjencë nga institucionet e drejtësisë ta trajtojnë rastin me prioritet. Dhe i bëj thirrje që mos të hezitojnë, sepse mbi të gjitha mediat e pasqyrojnë realitetin se çfarë po ndodh. Nëse jo, sistemi i drejtësisë nuk i trajton lëndët me prioritet, kjo nuk na bën ne që të pasqyrojmë apo të tregojmë që në çfarë terreni po punojmë. Dhe gjitha këto raste të evidentuara nga AGK-ja dhe jo vetëm për sulmet ndaj gazetarëve, me siguri se do të pasqyrohen në raportet europiane për lirinë e medias në Kosovë, që ka pastaj ndikim të drejtë për drejtë në atë se çfarë shteti jemi duke ndërtuar apo jo. A mund të pritet që Kosova të jetë në rangun më keq në raportet ndërkombëtare gjatë këtij viti? Duke parë rritjen e sulmeve, edhe në këtë fillim vetë nuk presim që do të ketë një rang më të mirë se sa i kalumi, sepse e pamë edhe Freedom House që tha është shqetësuese terreni që punojnë gazetarët në Kosovë. Po, vitin e kaluar ka qenë shumë sfiduese për gazetarët raportimi nga Veriu për shkak të protestave të dhunshme të serbëve. Edhe ju keni qenë isulmuar në një ditë ku raportonit nga Veriu. Si ka shkuar procedura gjyqësore me këtë rast? Keni mbajtur një seancë me sa dia, po jo? Po, tash është bërë
rreth një muaj që kur e kam bajt seancën fillestare me sulmuesin Dalibor Spasić, i cili ishte në mbajt seancën në gjykatën në veri të vendit. Aty shkoj procesi mirë, pat të angazhuar avokat serb i dyshuari, sepse mund të referohemi dyshuari, edhe pse gjithçka është e pasqyruar, kemi pamje derisa ai vjen edhe musliman mua, donë se palendime serioze, po vetë fakti që të drejtohet në atë formë është... Po. Vendime përfundimtar quhet ashtu i dyshuar. Po, i dyshuar, faktikisht po. Është sulmues. Sipas drejtës ligjore dhe që është një procesi gjyqësor. Po. Pres një seancë të dytë, ku do të jem ona i cili do të paraqes qëndrimin tim, sepse në seancën fillestare ishte ai që paraqiti qëndrimin e ti, duke thënë se unë nuk kam një synim për mi lëndu gazetaret, por ishin rrethonat e tilla, një arsye tim që nuk shkon apo nuk përkon me realitetin që ndodhi atë ditë, sepse gazetaret ishim thjesht të pozicionuar në një hapësirë ku nuk i pengonim apo nuk kishim synim për të nxitë tensione. Në seancën e dytë që pritet të më lajmëroj prokurorja e rastit, së shpejti do të jetë, aty do të jem unë për t'i dhënë qëndrimet, pasi do t'i jap këto qëndrime, do të jetë edhe një seancë tjetër ku do të krahasohen pra këto pala e sulmuar dhe pala që dyshohet, po dëshmit dhe do të jetë një epilog, por sipas akt akuzës dhe asaj që më është thënë paraprakisht, deri sa vite mund dënohet? Mund të dënohet rreth 2 vite. Nuk e di sakt, sepse as ata vetë nuk e din, mirë po personin e fjalë është i dyshuar përveç sulmit ndaj meje, ka në akt akuzë ngarkohet edhe me raste të tjera, me vepra penale, përfshirjen e grup që kanë përsynim nxitje, kanë përsynim sulm, kanë pra s'ka qenë sulmuar edhe ndaj organeve të, ndaj po, ndaj organeve të sistemit të policisë, themi këtë rast, dhe kjo pritet që të ketë një epilog pas një pauze që do të thotë seanca e dytë, një pauzë do të jetë krahasimi argumenteve dhe një seancë tjetër për epilogun përfundimtar. Dhe një pyetje të fundit, Burim, a po i dekurajon gazetarët e rinj, të cilët synojnë të merren me këtë profesion, kjo situatë në Kosovë, ku pothuajse çdo javë raportohet për sulme ndaj gazetarëve apo kërcënime të vazhdueshme? Duke i dëgjuar këto rrëfime apo këto gjatë trajnimeve që mbana GK-ja këtyre ditëve, me generata të reja kryesisht gazetarve që janë nisin këti profesioni, duke i dëgjuar rrëfimet e personave, gazetarve që kanë qenë në situatat e tila, është pak frikësuese për ta në komunikim me sipër gjatë trajnimeve. Na kanë thënë se mund të ndodhim edhe ne në situatat e tila, sepse ky profesion... me gjitha të skoka i lecës se qyshe shojnë nga ekrani, sepse shikusi vetëm e shedaljen edhe nuk e din shka më shefet mbrapa krejt është një punë kolosale e gazetarve e ekipeve. Dhe si pas tyre, ka shqetsim se a ta vazhdojnë apo mos ta vazhdojnë këtë profesion, po unë i them që ta vazhdojnë për shkak që është mision shumë fisnik, ka sfida shumë të mëdha. Ne e dimi lirë se kem kalu shumë raste edhe më të rënda në veritë vendit gjatë protestave, kështu me radhë dhe kohë me parë. Ajo pak sa na ka bërë që të jemi më vetë përmbajtur në qëfar do situate që t'ja dalim se dim se si të silemi. Besoj se kjo çështja veriu do të zgjidhet shpejti dhe gazetarët pak të në takin një situatë të palakmushme më pak, po themi kështu gjatë raportimit të përditshëm që ka në teren dhe jo vetëm. Le të shpresojmë që rastet e tilla të mos ndodhin në Kosovë. Burim, falenderoj shumë që ishit në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Falenderoj lirë. Së dua me kolegun Burim Zariqi për sulmet në rritje të gazetarve. Vazhdoni që ndroni me ne, është bloku i marketingut, më pas kthehemi me informacione nga rajoni dhe bota.
Gatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët. Miru pafshim.